Aeroporti ndërkombëtar i Tiranës mirëpriti sot fluturimin e parë nga Tel Avivi, duke shënuar hapjen e një linje të re direkte ajrore mes Shqipërisë dhe Izraelit. Kjo linjë do të operojë 3 herë në javë, duke ofruar më shumë mundësi udhëtimi për turistët, udhëtarët e biznesit dhe komunitetet shqiptare dhe izraelite. Ceremonia e mirëseardhjes u zhvillua në praninë të drejtorit ekzekutiv të Sandor dhe ambasadores së Izraelit në Shqipëri, të cilët u pritën nga përfaqësues të lartë të aeroportit ndërkombëtar të Tiranës dhe të autoritetit të aviacionit civil shqiptar. Në shenjë mikpritje, ekipazhi i avionit u nderua me buqeta lulesh, ndërsa pasagjerëve ju ofruan ëmbëlsira tradicionale shqiptare sapo zbritën në Tiranë. Jam shumë i lumtur që nisëm sot këtë fluturim të ri nga Izraeli në Shqipëri. Kjo linjë është një urë që lidh jo vetëm 2 qytete, por 2 popull. Aviacioni civil, një nga detyrat që ka është të lidhi kontinentet, të lidhi shtetet, të lidhi kulturat e të lidhi njerëzit. Sot ne e lënë në dorë Shqipërinë turistëve izraelit, të cilët janë shumë i bindur që do të çojnë në Izrael të gjithë mbresat e mira, mikpritjen, ushqimi, bukuritë. Sot kemi një moment historik. E dim që mes Izraelit dhe Shqipërisë ekzistojnë lidhje të veçanta, por tashmë kemi një fluturim direkt, një lidhje fizike. Nuk kam asnjë dyshim se Sandor Airlines do të sjellë më shumë qytetar izraelit në Shqipëri dhe do të çojë shqiptar në Izrael. Kjo linjë do të forcojë më tej marrëdhënie tona të ngushta, bashkëpunimin ekonomik dhe turizmin. Faleminderit për këtë mikpritje të ngrohtë. Siç e pat, pasagjerët ishin të emocionuar për këtë fluturim të parë. Jam shumë i lumtur që Sandor po lidh Izraelin me Shqipërinë. Linja ajrore Tel Aviv në Tiranë, që i shtohet hartës së destinacioneve ndërkombëtare të Shqipërisë, pritet që të sjellë rritje të ndjeshme të turizmit, të forcojë marrëdhëniet ekonomike dhe të krijojë ura të reja bashkëpunimi mes 2 vendeve.